ξένα να φύγε. Τσαντώνανε, ήξες χάμπτ βόγλα, ήκ. Ο ψέμορ σε καρκακιά πήρε να φύγε τη μοίρα κι αβέαν. Αντριάνο γιατί. Πάντα μου το γέμι, κού ιδιέτ. Σεκύρ. Α, τσά προβλέμι και. Για σκάμνα η προβλέμι πιέρ για ζωβάτη κονκούρση να καζέτε δε έρδα περπούν. Έρδα περπούν χτώ και μουά. Πα. Πω σίκ που είναι βαστήρ να είναι χαγκαρκές, νου και πάντα ότι. Πω ψέσαι βοήθ και να αναψέ παραγικόν, ον καμ παστρουάρε λαϊ πιάτατε, καμ στήρ πέτ να είναι αγκόχα και ρε κοκέ. Άτε και έγερ μου είναι, με βιέσουμ και έτσι, σε και κοτζαν έναι έξω. Πω γιάμ, γιάμ, ξεζή, σε πιέσ και αμ πω, και το πέν. Νου και σξού πέρ το στρουάρ πέτ, κτου ως πέρ τα καρτσίου να τούμπνανε. Τι τούμπιν, ως γι τούμπε δε τι καρτσέν. Πω τσκέτ και να να... Un instrumento di came vede, chieti, cartellon. Sì, sì. Pa. Dota të marrë në provë? Po, më bëj një provë. Po, do më thyesh në mes të keqen, se unë kam klientët të çuditshëm. Po, unë jam që jam e thyer në mes të punë madhe. Po, po, çfarë ti të bësh, ha? Po, unë djesh. My anaconda don't, my anaconda don't, my anaconda don't want none unless you got buns, hun. Boy, sway, nay, sway. Ja, ka, ki tuesh, po, po, Φλέτον, τι τα μπες! Πα! Α, το κι ως κρου! Πα, τι κι να μ' μπάει μη σεκόν! Όχι το μαθεί για την μέσκιο μου, α! Πρίτα! Έπερα! Ναι, ναι! Ναι! Θα θέμ μια γεια! Ναι! Τι στρυπείς να κότι Ισμαήλ και μάλιτ και που νουάρε! Πα, γιώ, τι κι να να ζητήσεις! Λόκα, στε και γεννά, τι άπ, αι, δύο μη λέει, τα βόγλια, τα γκρίσουρα, δε... Το βίσνια νέσε, να, φούτε, φούτε, ως πεζιέτσε! Το βίσ νέσερ, το βίσ νέσερ. Αδριάνο. Ουα, και εκείν κακή μωρέ. Ουα, σα στρίγε. Ναι, ναι, μόσα του είναι, ναι. Μόσα του σε ακρία. Να ρω βόβο τακ. Κιν κασί του φίξ και εκείν, να ρε πούτ να ρανιέ. Λεργό σε να γίτε, αδε. Ουα. Λεργό. Ναι, ναι, ήχ, ναι, ναι, σε. Τσέτσο, τσέτσο. Τζα, τζα, δράνο, σι, εμ, μιε. Σι, καλό, μιε. Φράνσι, όλσι. Τσέτσο, όλσι. Σιγά. Ku të vimë? Olci e ka për herë të parë, unë e kam për herë dytë sepse njëri kam fut gishtin. O, që të kënoqem sot! Qetëso. Unë e kam, qetëso! Unë e kam për herë dytë se njëri kam fut gishtin i pullet, do më thënë kam eksperiencë. Ky do rri gjysorë, unë do rri orë. Maj lekët, lutem shpet se e ka për herë të parë. Sa lekë janë këtu, vla? 80, 80. 80.000 lekë. Prit, prit, së shky, së shky. A, së shky. Së shky, më. Vla. Urdo. Ej, ma gjejt mirë plako se vdiqem në masaj. Qetëso. Po që s'kam njeri tashi, sa i përzura punëtorët. Si s'kemë, gje e urgjën plako së zdurotë. Një sekundë, një lokalin. Qetëso. Alo, ka pak. Qo vla, që t'kesh se plasi fluksi madhe vla. Ka flukso vla, kanë dëshi për seks njerëzit, jepi. Më qo që, si s'kemë. Qetëso. Qo po që t'kesh aty. Vla, sa t'vi funizimi t'u, a vla i një gjë për t'pirë? Nasil, nasil. Qa po bërë, qa po bërë? Jë, kë, ku e jemi dreq. Qa po bërë? Olci, qa po bërë? Po bërë qik servidi kur dali ajo që ti bërë që ti jemi... Do bëjmë shërë, më burë, do bërë që dashurim. Dashurim pra të bërë, po hëftiqëm. Qa bërë kërë, vla? Êshtë me diarre dhe e ka për herë parë. O vla, me letra e ke këta, apo të vjedhur? Shiko, mos u që ditë kërë për shemëll kur gëzon, nuk zonë si gjithë njerë që gëzonë, gëzo pak, gëzo pak. Për shemëll kur mërzitet, kërë nuk mërzitë si gjithë, mërzitë, mërzitë. A do shorë si rri normal, a do shorë si rri normal, rri normal, oci, rri normal. Shef? Që nga ko që atë djarë, ti e ke për herë të parë, a? Për herë parë plako dhe me zërë për presë të dikim. Mos u mërzit, do të regullojmë. Ke qënë do njerë ke lodrat kur ke qënë i vogën? Po, ka qënë. Ke yp të kali? Oci, qëtëso. Qëtëso. Bërë si kur kërce. Do prapëve? Adriano, si ka dove? Oci, erdi, erdi momenti. Ku është momenti? Rri normal, pije, pije. A i qika, pëse të dojë ty ma shumë ke qënë? Pije, pije. Pije, mu.
Tomi ti e ama? Unë jam e pjaka, bërë, s'kisha ka me quka pako tjetër, qa me bo? Po s'u debilove që i ka vla? S'kisha ko, më bërë, s'kisha ko? Qa me bo, hek, mos na qonë vëmë, ato të kishën vlaj, e? Ik dili vashë, ka në lek, a? Na lek tu të klubi, a mund të kishën. Shikoni, ju prezentoj me Matildën. Matilda? Po, Matilda është universitare. Mashallah. Si kalove? Është vajzë turpshme, është me moral, kujdes. Qetso, qetso! Shiko. O vla. Po. Do ta mbledhësh ti apo? Jo, e mbledh unë. Mbledhë çik. Po, çfarë? Matilda ulu. Ulu. Kushi çik, o çu. Jo, s'do pish më se do lesh na. Ulu, qetso. Ora bis, qetso. Ja mulsi më buram. Piçik vla, piçik vla. Do pish prap të keqën xhaxhi? Sa vjeç je? 37. O, a do fillojmë bëjmë ne gjëra apo? Prit vla, prit jer, të njifeni se Matilda. Të njifemi. Fulli çi fulli. Po. Ç'kemi, mirë? Mirë, si kalove? Si e? Mirë, si kalove? Si e ke emrin? Matilda. Ta gëzofsh të keqen. Faleminderit. Ta gëzofsh. Po sa vjeç je? Un jam 23. Mashallah. Jo. Jo, la, jo, pritë të pi një gotë edhe qupa! E, për thote, të pi një, se e një pak emocionës! Po, të pish një! Të pish një! Së është moment, le me pimë, le! Ullu, të pi një! Na. O vla, si e kishte emri këtë? E, ise, na let të sërdojme këtë! Ise, o vla, jam mu këtu të ashtë! Si e kishte emri të keqen? Olësi e ti? Olësi! Matilda, do të bësh një 2-3 pyetje. Po të merë vesh aj shqip, o pjak. Nuk merë vesh shqipaj, ko të fletë në të. Sa të janë grofësh motorinon që i këti bjesh, bëj një 2-3 pyetje. A do më pirdhësh nga këtu se më lujtë e mërsh. Po, qëtëso, oqë. Me kurajo, dha, me bythë forta. Po. Si shkoni me mësime? E, këto të putës me taka shumë bugra i paske. Falim dhe. Shumë bugra, hajtë. Jo, së është momenti. Po, ore se plazë. Po, pritë, mos se du të njofin, është vajzë brisht, nuk e shikon. E, po, një. Po, qa bën jetë? Unë asë gjë rrinë është të pijinë. Asë i gjotë, bada, hajtë, asë i gjotë. A, hajtë! Morë, po, se më lutë e mështë. Pritë, morë, së është momenti, më burë. Qfar është këj dhunë që më kështë? Qetësomi, motër, qa boni e mire, që ki boni gjo, mire. Mirë, si kalove. Ta shi, aje, falj, ti që vjen këto gjona, mos duket me gjo që qeshi këta? Jo. Të luta ma se... Një gjo të shi se nuk i artu mu hap të shi, Në leri sekundë, po doj bunë në pyqe, po i sekundë, po se doj bunë, po si i herë, qa bone, ti me gosë që vje këtu, a e di shpia ku i e, a i ke thonë jam të daja, a e di, a ke motra, vlezën, a gjaja, a teze, a kuqë. Ne në fakt jemi 7 vlezër dhe një motër që rriasht. O, që e fletër. Si kalohë, mire? Hava. Kjo teta që ki siel ka 7 vlezër, vla. E që fa i ka mu, sikur ja kam lënë unë mami 7 zanat, qekë. I ka shumë mirë që i ka. Jo, problem, më falj, gaj ke e vlezit. A, ne me origin jemi nga Atropoja, linda rritë. Vla, nga da. Ku ishte dera, më kujtë. Jo, o, stop, o, si mos të vis. Ne e plekët, lekët, shpet. Qa lekët, shoka? Lekët tu, si do ikim. Po, apito, vla. Vlaj, të në vash. Nuk kemi këtu, nemi ti, o. Alo. Si di vla, mërë, që vlajtë të kjo? Stop, pas fojtë! Jam e të shokë! Po jam e mërë, jam e këtë pinë! Po në të një e mërë, këtë pinë! A po pim një kafe, këtu po... Po vjenë! A! Aqësi! Ku ashtu vjenë? Aqësi! Po vjenë! Aqësi! Po në vjenë, dropo janë! Po vjenë, dropo janë! Shëri! Po vjenë, dropo janë! Nuk janë nga këto trëbëjan, nga ato pau! Po më falë! Alo? Parën brënda! Me vrap, me vrap! Ku është me vrap? Atje, vla, atje! Këtë, këtë! Këtë! Take! Oh.
Rastisht, kam shpëtu. Edhe 5 minuta kishin ne të më kishin fut dhomë, a? Vllai, je i papar, faleminderit thoj atit. Rrof shpjagu. Merri këto. Ik para se dalin se çam ke boti mund sot ta mash mend atë. Ço të kam bërë vllajë, do të shi mbani një mall të mirë atje. Ku? Bëj vin klienta. Oh. Oh. Vllai, vllai. Ju çin keni? Ju çin keni një burr. Jam vllau ja se chicks. Hajde, hajde pak. Adriano. Hajde pak. Adriano! Do sakrifis puna dhe aske që a bësh! O, futi qik! O, Franz, do sistemoj qik! Bonsi! Hala, do pish prap? E, o, plak, po i gishpi! Hey, hey.